dyti duhet analizoj, sepse ministri përmendi 1-2 vjet dhe kjo 1-2 vjet është ndarë. Objektivi është që brenda vitit 2020 të gjithë ata që sot jetojnë në fshat që për arsye legjitime nuk janë postuar në sistemin e qerave në zonën urbane dhe thjesht kanë kërkuar një çadër dimërore në oborët e tyre, duhet futen në shtëpi të reja. Asnjë nuk mundet dot ta lejojmë, ta lëmë që të kaloj vitin e ri 2021 në çadër. Ky është objektivi i parë. Dhe besoj që si ju arsyeni edhe nga prezantimi i ministres, ne do t'jemi gati që me hyrje me pranverën dhe fillime e pranverës, marsin, maksimalisht marsin, të fillojmë të bëjmë spostimin e familjeve që dojnë në fshatë, në qadra, në shpit e reja. Së dyti, në këtë pikë të dytë, spitalet, qendrat shëndetësore, shkollat, duhet rikërtohen të gjitha brenda në mënyrën e parë. Që do thotë që viti i ri shkollor për fëmijët, cilët kanë humbur shkollën e tyre për shkak të rënimit nga tërmeti, duhet të nisë në shkolla të reja shumë më të mira se ato që kishin për para tërmeti. Së treti, në këtë pikë të dytë, lagjet e reja, ambicia është që brënda gjashmërojë të parë t'i kemi në kantjerë. Natyrisht dhe të kërkojnë më shumë kohë, afër mëndsh, sepse bëhet fjalë për në hyrje masive, por objektivi është që deri në fund të vitit 2021 të kemë filluar në pjesën më të madhe akomodimet e banorëve që sot janë me qira në zonën urbane në apartamente të reja. Pika e tretë lidhet me donacionet, sepse u përmend vetëm pjesa donacioneve të vogla, pra sasia donacioneve që është mbledhur nga donator shumë vegjël, por që në këtë rast meritojnë vlerësimin më të madh, sepse kanë ndarë diçka nga buxheti i tyre i vogël familjar apo i biznesit të tyre.